Ato janë vra atë ditë me të 28-in mars, dita Bajramit, ditë kurbani o konë, janë vra 147. Edhe jena pshtu tre në grupën e parë, edhe në ato grupat tjere që janë konë, se katër grupi na konë, janë pshtu edhe gjashtë ato. Edhe tashi qashtu, unë të një Zoti mu pshtoj për me kallzu për qëto viktime që janë metë ato. Qysh ka qenë ajo periudhë, ndoshta si e mbani mend? Periudha, mos vetë heq, ma shtirë mo, unë për veti po thom, ju jeni t'ri, kijamet, s'kum po kur që të kum po kijamet, se na danë pej grave pej thmive, na dajtën edhe burrat që gratë bajagi i nisën për Shqipni edhe i vrajtën ato tashi shumë kanë vra pleqe, fëmije, grave një tre a katër i kanë kallë nëpër kolica se na i kallën krejt na i kallën krejt ato Edhe i kallën, ata do pleq s'kanë mujtë, s'kanë mujtë me dole, dhe hes. Ke ymri, unë e pshtova, teshat i kom pas krejt shpune me fishek, katër fishek, i kom pas në tesha në trup asja, edhe masanej kur u lirum, Erdh një i Hagës ty bi gjosë di. E kom pas sëretën e kom te shpia. Po. Erdh bilëm këtu edhe u fotografum qëtu edhe i thash qyri minarën si na kanë prish se tash na kanë hedis minarën. Edhe erdh mas dy java apet, tha, a munësh, tha ti, me dalë Sllubës përballë për qato viktima, thash, për qato po, për tjera unë s'di gjo. O, po, edhe më kish pa shkrue, hajt, hajt, erdha apet, më shkrujti, edhe i po ta dhonë të krejt me tesha, me krejt shpunës, i në konë me krejt, Edhe më thirrën tani, më thirrën me 14 qershor 2002-ën jam dalë me kriminelin Slobodan Milosheviqin përballë kom pas edhe më vete ai krejt ai e dike ma mirë se unë terrenin po. krejt Edhe unë çka disha, a din... Përgjithsh. U përgjithsha që së farë. Edhe masanej jem konë 2006-ën, e jem konë 2009-ën, 2006-ën jem konë me Milutinoviqin, kryetarin e Serbijës, me 2009-ën